Ky degjeneron veten dhe del flet për malsorët. O vlla. Vetëm pantollat për të Janë njerëz me sedër ato. Jo si puna jote, ti s'ke sedër. Një puna e Brikenes nuk shkon për një tip si puna e këtij që është total i pasigurt në jetën e vet. Po, mbarove. Aq. Na the mendimin tat. do burra që nuk e kanë problem me shku. Ne me çu diku jashtë, tom Shqipëria të zgjedh me përfaqësu Shqipërinë, e përfaqëson Shqipërinë, po kur shkon aty vetë ti përfaqëson veten tate. Ti imagjino ti s'di të vlerësosh veten tate. Ti për veten tate ke vetëm zhvlerësim në momentin që hyn këtu dhe pranon të degjenerohesh. Për humor e burr, për lolo, ç'e kujton ti? Për humor, Për lolo. Po pse ç'e kujton ti? Po ty për çfarë po të marrin? Për lolo të kanë marrë ty. Po se na çka ka? Për çunin që jam. Qa çuni ti? Gjes. Për çunin që jam. S'ke pikë argumente që jam. S'ke ide. Ah, për argumenta të mësë. Ty e gjithë të më. Ti pushove? Me argumenta. Miri. Shko me me mirë. Me argumenta. Ke 5 ditë pauzë me mirë. Derisa të mbaroj televotimi, s'merrem me mirë. Kur të mbaroj televotimi, merrem me mirë. Ja, s'du me më prek, mos vin keq. Kështu jam. Nuk do përshëndetemi më? Fare. Okej, në rregull. Respekte. Mirë, respekt edhe unë për ty. Edhe qeshjen e ka si shtrigë, si ka mundësi. Shtriga me një përparim barbit. Vetëm... Si ka mundësi, mërë, vlla. Shpirti i shtrigës, ma. Se shtriga s'janë të këqija, ma. Janë disa budalle, shtriga budalle, shtriga të këqija. Shtriga që dojnë vetëm gjanat që s'përmenden, a kupton? Kjo është një shtrigë mrena një kukull barbit. Pik. Se në fakt historia e barbit ashtu është. S'ka punë tjetër ky gjithë ditë mashtron. Mashtrus me patent. Në që të paktën e kam patentën. Fancy! Përderisa pa kurrë, kam thënë jetën, se ka patenta që s'skadojnë kurrë. Po, Siç është fancy. patenta, për shembull, e licencës së alkoolit jashtë shtetit. E kam edhe licencën se kam qenë manager baresh. Edhe e kam kështu. Tan jetën. Vetëm thjesht mos rrif ken, mos bër ken, a kupton, mos kesh rekord kriminal. Ta heqin. Edhe këtë.